Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Emigranti shqiptar çuditet në Rinas, një cappuccino me brioche, dy fish më shtrenjtë në Milano Malpensa, si është e mundur? Një nga pikat më të forta të turizmit tonë përveç natyrës së mrekullueshme, janë sigurisht edhe çmimet konkurruese jo vetëm në krahasim me vendet e Bashkimit Evropian, por edhe në krahasim me vendet e tjera të rajonit. Kjo gjë vlen gjithandej, përveç se kafenet brenda aeroportit të Rinasit, ku në mënyrë të pabesueshme kanë çmime gati dy fish më të larta edhe në krahasim me Italinë. Një shqiptar nisi sot foton e një kuponi tatimor për një cappuccino dhe një brioche të paguar në kafene në Rinas, që nuk menaxhohet nga koncesioni i aeroportit, por nga privat që kanë marrë me koncesion vetëm lokalet, me çmimin e rekord 5.58 euro ose 670 lekë të rinj. I njëjti pasagjer i mburitur në aeroportin e Milano Malpensa pagoi një tjetër cappuccino dhe brioche 3.90 euro. Si është e mundur që në Rinas një cappuccino dhe brioche të kushtojë më shumë se në Milano? Dhe si mund ta shpjegojmë këtë turistëve që vijnë në Shqipëri për të paguar më pak? Po ju si mendoni? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.